Mirë mbrëma të ndruar të shikues, mirë se jeni në emisionin Këndë Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me gazetarët Armir Shkurti dhe Artur Nura. Mirë se erdhët në emisionin. Faleminderit. Do ta nisim pikërisht me rezultatin e zgjedhjeve. Fillimisht me ju zoti Nura. Një analizë rreth rezultatit, thonë pse ky rezultat? Po sigurisht është çike vështirë sepse kur ndjek edhe opozitën e cila direkt pas rezultatit nuk mbajti një qendrim kritik. Ndërkohë që dje zoti Basha u takua me OSBE-n edhe sulmoi standardin e zgjedhjeve, ju referua keq përdorimit të policisë së shtetit, ju referua parave të hedhura në qarkullim, gjëra të cilat deri dje nuk i kisha dëgjuar zyrtarisht nga zoti Basha. Po dje ndëgjova edhe zonjën Monika Kryemadhi, e cila kërkoi ndjes që partia e saj, pra njëri nga aleatët e qeverisës nuk ishte reaguar për situatën e rënduar të trafikut të drogës, të kanabisit, të mbjellës, të implikimit policisë shtetit, të reformës në arsim, të reformës në shëndetësi. Pra, në një farë mënyre, nga dje, ndodhë që dhja, dhe ata kujtojnë që situata s'pas ka qenë aq e mirë. Ndërkohë që ne të shtypit, një pjesë e mirë e jonë, e shtypit kemi kritikuar në atë botën tonë të vogël, modeste, në raport me individin. Dhe sigurisht gjërat të tilla nuk para janë normale, në një vënd normal, po ja që ndodhin këtu, për arsye politike. Njëri nga palët tashmë do të justifikoj rimarin e partisë, është zoti Lulzim Basha, drejtimin e partisë, pra rimarin e partisë, dhe zonja Kryemadhi do të justifikoj drejtimin e partisë në një pozicion krejt tjetër atë të opozitës. Pra, këto politikë bërës, profesionistë që ne kemi, e ndërtojnë performancën e tyre në raport me individin, me atë që i voton, jo në mënyrë sinqertë, po me gënjeshtër. Sepse unë jam i bindur, dhe si unë besoj të gjithë teleshikusit tuaj, që ata e kanë ditur realitetin ashtu si ç'është. E kanë ditur dhe e kanë ditur mirë. E thonë, tani, për arsye politike. Kështu që, pa dyshim, nuk duhet jemi të sinqertë me politikën, me politikë bërësit, në mënyrë të veçantë me individ, dhe kur të hedhim votën, duhet ta hedhim mirë. Ky është elementi parë. Elementi tjetër është që në një farë mënyre, këto zgjedhje ishin parashikuar me këtë rezultat, me diferenca të vogla. Ishin dy sondazhe, po dy sondazhe profesional, me margjet e tyre të gabimit, i kanë gjetur rezultatet. Ne i kemi kritikuar si të gabuar, i kemi kritikuar këto dy sondazhe si të manipuluar. Kjo të rëgonë në një farë mënyre se vetë opozita e ka sulmuar dhe i ka sulmuar rënd. Këto dy sondazhe si të blera, si të pavërteta, ndërkohë që u vërtetuan. Ne dinim që Partia Socialiste do të fitonte të zgjedhjet. Janë kanë qenë të pak të ata që kanë besuar të kundërtën. Nuk e dinim, shumica jo nuk e dinim, që do të fitonte me këtë rezultat të jashtë zakonshëm. Me 78 kryeministri nuk e ka besuar në ëndrrën e tij më të bukur këtë rezultat. Si priste 74? Nuk besoj. Nuk, vetëm qofse i ka manipuluar dhe ka ditur që do të manipuloj votën. Vetëm në një rast të tillë unë bëj referencë logjike, nuk di asnjë fakt. Thash, unë nuk kam qenë aske OSBE-ja, nuk kam qenë aske Vëzhgusit, nuk kam qenë aske partitë politike cilat kanë filluar të bëjnë reklamimet e tyre në kolegjin zgjedhor, siç bëri Basha me OSBE, në kolegjin zgjedhor nuk ka bërë asnjë gjë. Dhe në një farë mënyre kjo të çorienton. Po këtë ne e dinim që Partia Socialiste do ishte partia e parë. Por të gjithë llogarisni me cilën parti tjetër do qeverisë. Sepse nuk besonim që do të qeveriste, do të kishim një timonier në këtë kamion rangall që kemi. Se për fat keq kemi një kamion rangall. Vendi ynë është një kamion i periudhës së luftës dytë botërore, nga ato të italisht fashistëve mbetur këtu që për ta ndezur duhet lëvizur ai maniveli, për t'ja hedhur benzinën duhet dalësh nga sipër t'ja hedhësh. Kështu është Shqipëria jonë e dashur, po e varfër edhe e gjumtuar keq. Kështu që këtë rezultat ne e kemi pritur. Nuk e kemi pritur. Kemi dyshuar për 43 apo 42 apo 48 për Partinë Demokratike, po e dinim të gjithë që do i humte, për shkak edhe të situatës e cila u menaxhua keq nga leadershipi i saj, me në krye zotin Basha, dhe sigurisht për divergjencat që u ndërtuan brenda partisë, për shkak të zgjedhjes politike që bëri zoti Basha me strategjinë e tij të Republikës së Re, ku futin lojë persona të cilat i thonin xhaxhi. Ndërkohë që ata që ishin xhaxha në politikë,
apo tetan politik i laj është lista. Kandidatë për deputete keni. Po, po, listat e kandidatëve për deputete. Gjitha këto të çonin ujë mulliri jo i Bashës, po i Ramës. Por nuk e kishin besuar që do çonin aq ujë sa do ta ndiznin kamionin me një timonier. Besonin që do kishim një timonier me dikën prerë. Po ti referohemi metaforës së vetë kryeministrit. Mund mos ishte LSI-a, mund të ishte alternativat ishin PD-UJ-a, pastaj një alternativa më e diskutuar ishte ajo se në marrëveshjen Rama Basha ka një marrëveshje bashkëqeverisë, e cila qarkullon akoma dhe është në analizë të vazhdueshme dhe nuk janë pak ata që e besojnë, sepse do të kemi ta ka një marrëveshje, pjesa e dukshme dhe e publikuar e marrëveshjes, që ne do të bëjmë reforma të thella kushtetuese, reforma të thella për kodin zgjedhor, reforma të thella për sistemin e drejtësisë, të cilat kanë rënë dakord në tavolinën e punës të bëhen së bashku, të cilat do të çojnë ujë ke integrimi i kësaj rangalle që ne kemi në Bashkimin Evropian ku makinat janë modeli fundit. Kështu që mbetet për të parë. Kjo nuk mbetet për të parë se ta tha shefi, zëvendës shefi i departamentit shtetit, ose ai që quhet buldozier. Tha, juve ju duhet edhe 30 vjet, jo vetëm Shqipërisë, po Ballkanit për të hyrë në Europë. Sepse ai e lexon se ai nuk është Europa që ta lexoj subjektivisht realitetin, apo politikisht, ai është Amerika, janë praktik, ti thon gjërat në sy, nuk ta zbukurojnë realitetin pas një arsye, kur duhet të zbukurojnë, sigurisht, por kur ka një arsye strategjike e bën këtë gjë, të tha që ti ke 30 vjet rrugë të paktën për të hyrë në Europë, që kamioni jot të bëhet në atë nivel që Europa ta pranoj. Kështu që në këtë plan nuk është se ne jemi të surprizuar përveç faktit që kemi një timonier që nuk e besonim se do ta kishim. Unë personalisht, me besoj si unë, edhe shumë tjerë. Do të shkurtë, presim këtë rezultat, ne kemi komunikuar edhe gjatë ditës zgjedhjeve po, në linjë telefonike. Ne kemi komunikuar. Nuk kam komente të tënë pas gjatë ditës zgjedhjeve, ne kemi komunikuar përpara në emision. Kam qenë i ftuar, kam pasur nderin tim i ftuar këtu në studion tuaj për të folur pikërisht për këto gjëra. Pas marrëveshjes së 17-18 majit erdhi ky rezultat që për mua është një goditje shumë e rëndë e demokracisë në koncept, është një hap më tutje drejt totalitarizmit. Në një vend si Shqipëria me demokraci të brisht, që po përpiqej të ngrihej, ishte domosdoshme prezenca e shumë partive. Dhe marrëveshja i nxori jashtë loje. Sot kemi tre parti, të cilat dy prej cilave luftojnë njërën për të nxjerrë shloj, pra për të ngjelin në një sistem dy partijak. Në mënyrë me sofizëm besoj naiv, thuhet jo po kështu e ka Amerika, kështu e ka ajo. Shqipëria ka specifikat e saj dhe siç ka vende që kanë dy parti, ka edhe vende që kanë nga 40. Dhe për pluralizmin shqiptar do të ishte mirë kjo çështje e timonit. Rama e arriti ta kanalizoj shumë bukur me metaforën e prerit, timonit e këto gjërat. Faktikisht, nëse e shpërbëj metaforën, pushteti nuk është një makinë. Edhe ti nuk je shoferi që e lëviz. Shoferi është një makineri shumë, ky pushteti është një makineri shumë ndërlikuar, ku çdo hallk, çdo mekanizëm, çdo ingranazh, çdo funksionar është i domosdoshëm aty ku është. Nëse ti do të ndërtosh demokraci. Pastaj nëse do të ndërtosh totalitarizëm, ti ndërton një timon, nuk merr asnjëri fare bile i vë dhe ta shtyn. Edhe ti mban atë timonin. Pra, për mua ishte një goditje që në koncept, pra që tek marrëveshja, nxjerrja jashtë loje e aktorëve të tjerë politik. Pastaj vazhdojmë tek ky rezultat. Ne ishim përgatitur, siç e thave Turi, ne ishim përgatitur për një rezultat fitues të rilindjes, por jo mbi 70. Dhe me një rezultat më të ulët se 70, bënde një koalicion me një nga partitë që ne kemi menduar që mund të ishte me PD-n, me atë idenë e një koalicionit gjërë për që u tha për Shqipërinë Europiane. Për reforma. Mirë po, futja në garë e LSI-s dhe agresiviteti i LSI-s, pra LSI-a e bëri alla shqiptarë që fushatën, ndoj që traditën, ndërkohë që PD-ja hyri në lojën e town halleve, bënde i fushatë të qetë, duke folur për taksa, për dividendin, për këto gjëra që ishin krejtësisht jashtë realitetit, LSI-a bëri fushatën alla fushatë, shpatën dorë, kundër krimit, kundër kësaj, kundër asaj gjëra që e harroi Partia Demokratike, dhe kjo mobilizoi Partinë Socialiste, pra Edi Ramën, të cilët arritën atë rezultat.
Unë, ashtu si turi, për ekonomi e misioni, besoj shumë të ka e pjesë ju përdor manipulimi gjërësisht, parë si se ne nuk i kemi fakte dhe për fat keq, Partia Demokratike ose Lulëzim Basha nuk i denoncoj, ka qenë tradit në gjdo fushat zjedhore, i ka fakte që në drek, jo, dherë dhe shi, i ka si ka, i ko e më vetë. I ka denoncuar në qadrë, kur doli nga qadrë e i hëroj. Si jo, jo, thotë, është duke thënë, a i denoncoj vjedhjet, faktet e vjedhjes. Fakte nuk ka denoncuar asë një. Po thoja që ditë në djelë, gjithmonë në zgjedhje, ka pasë qënë nga dreka, një, dy, disa parti që kanë dalë dhe kanë denoncuar, në filan vënd për bëhet kjo, për bëhet ajo. Këtu të këne umbyllë qëtësisht, umbyllë qëtësisht dhe e nesërmja, dhe dje, ka një gjë jo serioze, se ne habitemi në basë asaj që thuet, ose në basë asaj që duket në qëndër të kuadrit, po nuk e shofim kuadrin. Hapni, ju ludem, fotot e djeshme takimit me OSBN. Shifini me kujdes ato foto. As tek Zoti Basha, as tek ata të OSBN-s, nuk ka as një laps, as një letër, pa le dosje. Që unë të besoj që dje është bërë denoncim, do të kishte një dosje të madhe, ose do të kishte një laps dhe një letër nga izotria OSBN-s, do mbanë në shënim. Qofë se është bërë një muhabet me parim, që shiko këtu vodën e këtu blenë e këtu e tjera tjera, për mua është një muhabet politik, shëndet e gjithë mirat. Denoncimi duhet të bërë hapa sapi, duhet të bërë me fakte, duhet të bërë me dokumenta, dhe aty do kishte besueshmëri për mendimin tim. Është në nivel deklaratës, domethënë, nuk kemi asgjë. Pra, që janë vjedhur, ne kemi një mik bashkë me Turin të Përbashkët, i cili ka një parti modeste, por që nëse kanë shkuar katër anëtar të familjes apo Turi për të votuar dhe del një vot. Po, është Eduard Abazi, Aleanca Demokratike, katër pra, familje, katër anëtar familje dhe një vot i është numëruar. Kështu që në këto kushte ti kupton që prit zotrise nuk pas kanë shkuar aq mbar. Pastaj ne nuk kemi fakte sepse mënyra se si u bë, domethënë ishte pjesë e marrëveshjes. Pra janë vjetur votat e partive të vogla. Ti po e thua. Qen strategji. Ti po e thua. Politike, ne analizojmë politikisht, ka qen strategji politike asgjësimi i LSI-s e para dhe partive tjera të vogla. Po ta dëgjosh artikulimin e Ramës, në mënyrë konstante është për asgjësimin e partive të vogla. Do bipolarizëm, nuk do demokraci funksionale. E ka thënë, nuk jam dëgjuar ndonjëherë të thotë shteti së drejtë, thotë shtet ligjor. Shtet ligjor do të thotë që shteti të imponohet me çdo kusht. Shtet i së drejtës, shteti ka disa limite. Po nuk mund të imponohet qytetarit. Arsyetimin e marrëveshjes. Ju e keni ndjekur gjatë fushatës, që Edi Rama ka këmbgulur, ka thënë, para punës i edhe për ministrat, deri në datë 25 janë këta. Datë 25, 26, ikën e me prepotencë. Ka thënë gjithashtu, dhe ka theksuar, që pjesë e marrëveshjes është njohja e rezultatit, fitusi jep dorën, humbësi jep dorën fitusit, shëndet e gjithë mirat. Dhe kjo u respektua nga Pasha. Respektimi kësaj, deri në këto momente, i ka hequr, i ka krijuar ato problemet që ka brenda partisë, sepse në qofë se Basha, do të kishte dalë brenda, po themi, pak orëve, dhe thoshte, janë vjedhur zgjedhjet dhe brenda pak ditëve nuk njoh rezultatin, do të kishte gjithë moralin që ndronte kryet PD-s, niste betejën për rikthimin e ligjshmërisë. Në qoftë se vazhdon qëndroi marrëveshjes me Ramën. Dhe tek tuk dalën për Facebook mbështetësa që thon prit prit se nuk do t'i njohë, koha është e pamëshirshme dhe koha e ka lënë shumë brapa këtë histori. Ne kemi një pushtet me 74 vota plus një katër që janë në qarkullim dhe mund të shkojnë që mund të shkojnë 78 dhe një pushtet që është praktikisht totalitar me një opozitë që do të flasë, por nuk besoj se do të bëjë. Sërish i duhet një koalicion qoftë me jo, nuk i duhet. Qoftë me LSI-n për ato reforma. Jo, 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 për reformat i duhet marrëveshje, jo koalicion. Edhe gjëra që për hapa madhor, pra, si, ja po votohen 10 reforma në 4 vjet. Bëhet ai kurumi, bëhet edhe numri votave domosdoshme 2 të 3-ta, bëhet edhe ndryshimi i kushtetutës. Por pjesën tjetër vazhdojnë qetësisht me një oponent, unë e kam thënë tek emisioni i Turit, do të kemi një oponent dhe një opozit. Oponent do të jetë PD-ja, opozit do të jetë LSI-ja. Pra atë pjesën agresive, siç e premtoi Zoja Kryemadhi atje, do ta mbuloj LSI-ja fuqishëm, ndërsa PD-ja do të jetë një drejtori, le të themi, që do të prit se këtu po veproni gabim, këtu po ndërsa këtu për të mirën e Shqipërisë të japim votën. Kështu është deri më sot tabloja. Do Zoti i madh se sy tek ai i kemi, pasi në realitetin shqiptar
gjërat janë aq mbrapsh sa nuk duket, nuk ka shpresë tek aktorët politik. Do Zoti ndodh ndonjë gjë tjetër. Përndryshe me kaq sa duket, siç duken bathët që ta prifti, erë keqe vjen. Zënuar? Po, juve ju referuat nevojës e një koalicione. Po të bëjmë një analizë të thjeshtë të numrave në parlament, ju e dini që demokracia është numra, dhe më thëmë vendosë shumica e thjeshtë apo e cilësuar në parlament, Rama ka 74 deputet të ti. Janë 3 deputet të partisë drejtësi, integrim dhe unitet, njëra nga Dibra, Çamja nga Dibra, ja përtoj drejtë për së drejti votën, bështetit, jam i sigur që edhe 2 deputetet e tjerë të Elbasanit do bëjnë një të një, sepse kam bashkëpunur, kam bashkjetuar politikisht, ka dhe misimi disë kryeministrit dhe njërit për tyre, nuk e di dhe tjetëri. Kështu që i bie 74, edhe 3.77. Edhe zoti Tom Doshi ja ka premtuar publikisht votën mbështetjen. Shifrat po shkojnë drejt një shumicë se me siguri do ketë edhe brenda Partisë Demokratike për shkaqe krejt normale e cila ka filluar divergjenca të ketë të rrezikshme. Kështu që zoti Rama nuk ka nevojë më për koalicione, por unë besoj që do të qëndrojë parimisht marrëveshjes me zotin Basha. Dhe në aludim politik, po ti lexosh deklaratën dhe ty tregon që tregon një gjë tjetër. Po zoti Rama në kulmin e fitores së tij, festimit të fitores së tij, premtoi publikisht që qëndron marrëveshjen me Bashën nga sheshi i fitores. Dhe kur i thriti deputetët në zyrën e kryeministrit, edhe gjithë drejtuesit e partisë i tha, mos mendoni që verin ta deri shtator. Kur 2013-ën e ka paralajmëruar kush do jetë kabineti, direkt pas djedhja. Tash i tha, sepse me sa duket ka i dera të qarta në kokën e tij, cilat vazhdojnë të jenë jo publike. Se si mund të jenë ato, kjo duhet parë. Mund të jenë, mund të ketë edhe nuk po themi qeveri teknike, apo qeveri besimi me Partinë Demokratike, siç është kjo aktualja. Në aktuale kemi një kryeministër socialist dhe ministrat janë ca janë 7-8 teknik, janë 3-4 të mbetur të lëvizjes socialiste, janë të opozitës pra. Kështu që do ketë një formulë, nuk është çudi që do na surprizoj. Po në këto kushte edhe nuk mund të shkarkojë, apo jo. Jo, kryeministri ka drejtën e shkarkimit si mbas qefit tij. Ne kemi republikë konsensun me gjithë ministrat. De facto, po e ka deklaruar me datë 26 qershor se duhet ikit. A e tha kështu në, jo, në fushat elektorale? Dështë nuk ka korumin brenda qeverisë për të shkarkuar. Po jo, nuk ka nevoj për korumin, kryeministri shkarkon direkt. Ka pushtetin e plot kryeministrin, kam përgjësin e plot për qeverisjen dhe pushtetin e plot për ministra. Më falë, është qeverisur dhe e tjera me zëvëndës ministra, mes mandatit. Jo punë një mojë gjusë, dy mojë që janë. Kemi hyrë, jemi gjusë koriku të bashkë a bashkë. Gushë në dy shtatorë është premtuar formimi qeverisë tjetë. Dhe më thënë edhe i mojë gjusë koke, që nuk të pengon asi gjë. Edhe sikur sikur tishin mes të mandatit, nuk pengon asi gjë. Pra po i qëndronë marveshës me zotin Basha, në më thëmë sa duhe. Pra, politikisht pa dushim, sepse ka rënë dakord për të bërë një reform ligjore cila kërkon një shumicë të cilësuar, që pamërësish fakti që mund t'i mbledhë deputetet, Ramësi duhet edhe për shkak të dignitetit ti me ndërkombëtarë, sepse marveshja pa dyshim që nuk ishte pa nxitje ndërkombëtare dhe jo rastisht u përgëzua nga përfaqësuesi ndërkombëtar marrëveshja, kështu që Ramësi duhet të ruaj pozicionin e tij të pushtetit dhe të ketë moralin e një demokrati i cili jep nga pushteti i tij. Pavarësisht se qëllimi është që ta mbaj sa më fort dhe sa më larg pushtetin e tij. Basha demonstroi që është i gatshëm të pranojë rolin të dytë në pushtet me qeverinë teknike që u bë, me ministrat që qoj, me drejtorit cilat nuk ishin bënin drejt për drejt me motivin për cilin u quan ministrat teknik, demonstroj që është i gatshëm tri second violin, thuhet në terminologjin artistike, pra një violin e dytë. Dhe me sa duket, mund t'jetë kjo skema, violin e parë dhe violin e dytë, Rama dhe Basha, dhe një moment pasi bëhet reforma rënjësore në sistemin e drejtësisë, pra që u është artikuluar nga ndërkombëtarët në mënyrë të vazhdueshme me presion për ta bërë atë. Nuk është çudi që të kemi surprizën nga shtatori, pse jo modeli i Kroacisë, modeli më eficient për hyrjen në Bashkimin Evropian, hyrjen formale, jo të përvërtetë. Po për të marrë një provim më shumë,
për të bërë pjesë e Europës. Por rruga është e gjatë, siç e tham në fillim duke u referuar buldozerit, se kështu njihet Brian Houghton si buldozeri politik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan. Ne do na duhet të shohim ndoshta edhe ndonjë arrestim të bujshëm, të shohim problematika të rëndësishme se kush edhe si nuk e kam të vështirë ta them, por shoh tension tek palët. Tensioni lexohet dje për shemb, dje dhe par dje, të hënë edhe të martë. Që Zoti Rama i bëri thirrje isha leatit që të qëndroj si president dhe jo mos si pjesë e politikës, se ndryshe sigurisht duhet do të reflektojmë. Zoti Meta autodekretoi betimin e tij dje, kur në të njëjtën kohë partia po e Zotit Meta zgjodhi bashkëshortën e tij si kryeministre, si më fal, kryeministre në thonjza të partisë, si kryetare e partisë Lëvizja Socialiste për Interim, pra duket që ka një tension, duket që këta që janë politikan me intuit dhe që kanë eksperiencë e arrin ta kuptojnë se çfarë do kundërshtari të bëjë. Edhe po ka një përgatitje për vetë mbrojtje nga ana e Zotit Meta dhe LSI-s. Kështu që është arsyeja që zonja. Po nuk është i çudi. Nuk është i çudi për të mbrojtur dhe për të qenë sa më të fortë, për të pritur goditje nga më të rëndat. Në analizën time politike. Është vazhdimi i fushatës, do me thëmë, Zoti Meta përveshi mëngët dhe zbritin fushat, dhe unë mendoj që për interesat e ti bërë jeshtë zakonisht mirë, sepse për ndryshe rezultati LSI-s ka rrezik dhe ishte katastrofal. Tani, qoftë se do të alet tek 18-19 deputet që ka, dhe soli përmesim dhe asim e vitin 2013. Absolutisht. Qoftë se do të alerit tek 19 deputetet që ka, dhe vazhdoni qëtë në presidencë, natyrisht e parti shuhet për pak kohë, në mbas 2 vjetë është zgjedhjet lokale dhe 4 vjeçare. I duhet luftë dhe intensitet. Monika Kryemadhi ka treguar që ka këtë aftësi, pra është politikane ndër më të vjetrat në Shqipëri, pra është që në fillim Partisë Socialiste, vitin 90. I lirë metën e me pandë majkën. Dhe, po, është themeluse freshit, është shumë aktive në Partisë Socialiste, themeluse, pra, nuk është duke u diskutuar dhe një, po grua e lirë metës. Natyrisht që ata janë bashkëshort, por kontributet e se cilit janë personale. Janë kontribute, po flasë politikisht, dhe se nuk kam asiloj as njohi personale, as afekcion për ndë njërën për tyre, por duke i parë politikisht dhe shumë fëtot, shoj që kontributet e tyre, ata janë dy njësim vete, nuk karën si në janë... A rinë ta zënësoj figurën e Metës, dhe më thonë... Kam përshtyri në ca vëndë bile mund tjetë edhe më agresive se Meta. Pra, mund të ketë, ndoshta më pak qëtësi se Meta, ndoshta dhe më shumë dëshuri, po nga mënyra se si u soldje, nga mënyra se si të regoj, edhe ajo pjesa që ju flasë, ju ja fjani, jo të burit, po të nënës, pra ndaj them që më shumë dëshuri si nën, po më shumë agresive, si një nën, ju keni parësysh instiktin e nënës, kur ka dhe fëmijët, nuk do të bëj patetike, po du të them që agresivitetin, ne nuk e njojmë, në politikën shqiptare ne njojmë ato grade buta, cilët kanë hyrë se një filani, se na duhem për numra, për shifra. Ne kemi definicionin burnesh. A, ashtu, kurse Monika është burë shteti. Monika Kryemadhi janë burnesha. Monika është burë shteti, me që ne nuk e kemi gru shteti akoma. Dhe Monika Kryemadhi në kryet LSI-s mendoj që është premtim për opozit të fuqishme. Edhe për rritje të forcës saj politike. Gjë që do varet shumë nga fokusi që do t'i japi Rama, do të varet shumë nga mënyra se si do të ripozicionohet Partia Demokratike në opozitë. Pra, Zoti Basha në këto momente është Chelsea. Kemi zgjedhjet me datë 22 korrik. Po, zgjedhjet Partia Demokratike. Zoti Shkurti shumë. Po. Si parashikone? Unë i parashikoj që Zoti Lulzim Basha nuk kam dhe i problem për fitimin e zgjedhjeve. Do të thonë, zgjedhjet janë të fituar nga Zoti Basha. Çështja në Partitë Demokratike është menaxhimi i kësaj që ndodhi. Nga humbja, pra, është nga 17 maj, marrveshja, që është një gjë për t'u shpjeguar demokratëve, për t'u përtypur nga demokratët, është rezultati, është lista Basha, dhe sjellja e Bashës mbas zgjedhjeve pa dhëndorheqjen, futja në zgjedhje dhe krijimi kësaj krize dhe tensione dhe prodhimi fjalës qarje,
që natyrisht nuk u prodhua rastisht, po u prodhua si një kërcënim në këtë fushat. Kështu që mënyra se si do ta menaxhoj Basha këtë gjë mbrapa varet shumë nga mënyra se si do të sillet Partia Demokratike në opozitë. Pra, edhe zoti Basha ka detyrën që të bëhet burr shteti mbas fitores të kësaj. Por paraprakisht po them që është një proces shumë i shëmtuar. Deri në këtë moment është proces shumë i shëmtuar, sepse çfarë do të ndodhte me Partinë Demokratike, edhe sikur ta përzini zotin Basha, e kishte të fituar postën e kryetarit. Pra një dorë heqje, ashtu siç e bëri Berisha me atë lloj patetizmit Berishës, por pa e quajtur pa revokueshme, duke premtuar që është një janë gjithë përgjegjësitë e mia, po them unë. Janë gjithë përgjegjësitë e mia, por hashashi e tjera tjera ato sloganet, dhe unë premtoj një ringritje të Partisë Demokratike, jam i sigurt që do ta merrte pas edhe problemi. Do ta merrte me shumë tepër klasë. Kështu tani ka futur njerëzit, nëse hap rrjetet sociale dhe natyrisht i hap se e ndjekës, sheh që i ka thënë fjalën e fundit shok lufte që kanë 27 vjet që ecin Partinë Demokratike i kanë nxjerrë të fundit. Për shembull, ti nxjerrësh Astrid Patozit, një foto të para 4 vjetëve me Mero Bazën, apo ta nxjerrësh duke losur në rulet, se ato i nxjerr njëri intim, qofse unë me turin, rim pim kafe për ditë, edhe i ka foto të mia dhe unë të tia në pozicione nga më të ndryshme dhe nuk na shkon mendja. Dhe ti nxjerrësh pas çako shumë e vështirë që ne të bashkëpunojmë. Imagjinoj një forcë politike ku ka hyrë kjo frymë, ajo çimkave që kanë luftuar nëpër partitë e tjera. Kështu që kjo është një përgjegjësi edhe një detyrë shumë e madhe për zotin Basha, në qoftë se nuk do që ajo parti të shkojë më keq se kaq. Zënuar se si parashikoni zgjedhjet në Partinë Demokratike, ta të nisni ditën. Nuk ka në shumë nevojë. Ka nisur fushata sot. Nuk ka shumë nevojë për analizë, besoj që është betejë më formale mundshme. Zoti Selami hyri për të bërë viktimën në këtë garë. Zoti Fatosi Astrik Patosi nuk hyri në garë sepse e dinte që me këto kushte nuk fitonte. Në brinë zgjedhje politike të mostyr, zoti Selami dje ka thënë që janë takuar së bashku dhe Astrik Patosi i ka kërkuar të rriqet, por ky ka vendosur të vazhdoj garë. Motivet e mirë fillta e di vetë zoti Selami, që sigurisht në fund mund të marrin një shpërblim të caktuar për vetë ofrimin në këtë garë, po bën viktimën. Sepse është një lloj armiri, më duket kishte një shkrim për rastin e Maqula Krorit në garën me Edi Rama, është para 8 viteve. Në shkrimin para 8 viteve mund të konvertohet me një personazhe, me personazhe të ndryshme, po me të njëjtin stil. Domethënë armiri mund ta rishkruajë atë shkrim, po të heqë Ramën me Maqula Krorin e të vendosi Bashën me zotin Selam. Pra, njëta gjë që kanë ndodhur në Partinë Socialiste, po ndodh. Është një garë formale që dihen rezultatet. Do marrin shumë pak vota. Kjo sigurisht Maqi Lakrori është haruar tash, po ka marr diku një shpërblim. Të jo të drejtë për drejtë me siguri nga partia. Mos harrojmë edhe kontributin e zotit Selami në Partinë Demokratike, ka qenë kryetari i saj. Po ka qenë kontribut i rëndësishëm në hapat e para, pastaj nuk është se pati një kontribut tjetër. U keq përdor, tregoi që nuk ishte timonier në parti, po ishte marsh partie, që kur nuk ju desh timonierit, i vuni frenat e se përdori më. E kaloj me auto, si është terminologjia, pilot automatik. Pilot automatik. Tregoj që nuk ishte politikan mirë filli. Ka për një jetë modeste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si që thonë, thashe themet, dikush thot ka punuar në bibliotek, dikush thot ka bërë gjëra të rëndomta, dhe u rikthye dhe hyrin politik pas një takimi me zotin Berisha, me timonierin. Bë një marveshje, i thaj, po mirë, të parënoj, dhe po bën prap është një marsh, nuk kam një konsiderat veçantë për zotin Selami. Është një personazh me një profil të ulët politik, u bë deputet, nuk do jetë më deputet, mund të bëhet ambasador, mund të bëhet, këtu do jemi, do ketë një pozicion të rahatshëm për këtë vetë ofrim, po... Mund të ketë dhe në parti në një ofertë. Mund të ketë në parti në një ofertë, po që nuk është në garë. Ka pranuar të luaj një pjesë në një teatr të parashkruar. Teatri është parashkruar, regjizori Armir thotë është Lul Basha, unë them është Lul Basha me doktorin, dhe sigurisht edhe rryma të ndryshme ndërkombëtare. Dakor, me që jemi këtu, më thonë, kush është roli zotë Berisha në këtë? Qike vështirë për të thonë, unë vazhdimisht kam thonë edhe publikisht që për mua të ndodhë gjë në Partinë Demokratike dhe mos jetë ndjeni Berisha është e pa mundur.
Dhe fakti që ai nuk po prononcohet, kishte një batutë një kolegu jon duket që këti aktori të humorit që është edhe antar i Këshillit Kombëtar Partisë Demokratike, Zoti Deda. Julian Dedes, i kanë rëmbyer, i kanë kidnapuar profilin, edhe mos e kanë kidnapuar edhe Zotin Berisha, se nuk po flet. Ne dim që në situata të dinamike, Zoti Berisha është dinamik me, jo me ciciun e Ramës, po me Facebookun e ti, me qytetarin digital, me denoncusin digital, me pozicionet e tia politike të forta, nuk po i bën. Ka një arsye. Një nga arsyet është që është, si pas analizës time, që është pjesë e këtë marveshjes. Për të shkuar si pas një skeme e cila dëshiron të ofrojë Shqipërisë një standard të ri. Jo të në rrugë demokratike, në rrugë të katapultura, do bëjnë një sistem zgjedhor ku të ketë më shumë llogaridhënie deputet qytetar, se sot nuk ka llogaridhënie. Ti voton dikur hyn garë, gjithaj shpenzim, gjithaj mund, gjithaj lodhje, bëhet për 20% të garuzve. 80% dihet kush janë. Loja bëhet për 20% në Tiranë nga deputeti i 27 nuk dihet, pasaj gjithë tjerë dihet kush do t'jenë, në po do, mund t'a marri i 14 i këtu dhe i 13 i atje, po dihet. 20% nuk dihet, një ato 20% u përcaktuan të shimi, disë cilëve është edhe kryetari i Partisë Drejtësinë dhe Grimë dhe Unitet, që nuk është në parlament, që ishte gara e parë me cilët mund të fitonte me partinë dhe me siglën Çame, për pak vota, për cilën nuk arriti. Për cilën ai është ndërtuar, ajo parti është ndërtuar, nuk është në parlament, dështoi. Dhe është padyshim dështimi kauzës. Kauzës Çame në Partinë Drejtësi dhe Grindë Unitet, sepse ai ka marrë shumë vota, por ka çuar deputet që s'kan lidhje me Çamërinë. Një biznesmen në Dibër, ku nuk ka Çam, dhe dy biznesmen të tjerë në Elbasan. Njëri është Çam, mos gaboj, tjetri nuk e di, po që bizneset, dy biznesmen kanë fituar do jenë parlament, kurse kauza mbeti jashtë. Kauza dy politikanët profesionistë që ishin në këtë parti si drejtues themelor të saj, Shpëtim Idrizi dhe zonja Mesila Dodo, që nuk është Çame, po që ka bashortin Çam, nuk janë parlament. Pra kauza politike e kësaj partie ra. Do kënë tre deputet që s'kan lidhje me kauzën, që s'kan lidhje me politikë bërën për zgjidhjen e kauzës, dhe kauza partia vdiq. Për fat keq, vdiq. Zotë shkurtim, falë, për rolin e Berishës. Tani, unë me turin edhe në biseda shoqërore, edhe këtu ndajme pikrish ke kjo çështje. Kam përshtypjen që emri i Berishës përdoret mënyrë abuzive. Natyrisht ai është njëri me influencë jo vetëm në Partinë Demokratike, por në gjithë politikën shqiptare. Dhe natyrisht është ndjeni të gjithë shkaje që ndodh në Partinë Demokratike. Por prej shumë kohësh Zoti Berisha ka bërë të qartë. Unë ambicet e mia i kam deri deputet po më caktuan. Dhe edhe sot që hidhet tezë herë pas here, jo po të kthehet Berisha të marrë Partinë Demokratike, a i zotri e ka bërë të qartë që nuk e do atë post. Dhe natyrisht, një person nuk mund të luftoj, të derdhe energjit, kreoj intrigat, për shtjeloj, pa pasur një objektiv. Pra, kam përshtypjen që me emrin e Sali Berishës abuzohet për të krijuar mjegull, për të justifikuar shumë veprime. Përgjegjës dhe Luzim Basha duhet i qëndroj përgjegjësisë të ti. Ai është kryetari i Partisë Demokratike. Natyrisht që ka njerëz influent shumë, ka influent pak, ka militant të verbër, ka kritik, ka, po themin thonjë za armiq, ka gjithë shka në parti, ai është kryetari i Partisë Demokratike, ti dali zot e të mbaj përgjegjësi për këto gjëra. Influencë Sali Berisha nuk mundet, dhe kur them Sali Berisha, po i marrë me rap, as Patosi, as Topalli, as njerëzit pranë Zotit Basha, nuk mund të thonë që, o vla, na dhe influencat, edhe unë porri proletarat i këtë dera. Se cili ka hyrë në parti, edhe për dhënë dhe për të marë. Ka hyrë për ca interesa. Dhe natyrisht që Sali Berisha është dhe thotë do të jem deputet për qenë influent politik, por e për të marë kreun e Partisë Demokratike. Por deri sa Luzim Basha është investimi Sali Berishës, më mendoj që Sali Berisha është prerur. Ajo që shohim krahun tjetër, dhe që ishte dëshpëruese, e bërë analizën e Zotit Selami, Turi, paka shumë,
Dhe jemi në një linjë tek pjesa që Zoti Selami ishte në Partinë Demokratike kryetar në ato vite, ato pak vite që ishte, iku, u largua dhe u kthye dhe qëndroi një deputet i zakonshëm pa ndonjë kontribut mbrapa. Dhe nuk është figura më e lartë që mund të prodhojë që dilte përballë Zotit Basha. Ajo parti ka figura sa duash. Por ato figura abuzuan pikrisht me këtë gjë, po s'po flet doktori, jo po mori telefon doktori, me këto gjërat konspirative, dhe nuk prodhojnë radh parë një alternativë ose platform, dhe radh dytë një lider. Dhe në atë grupun mendoj që pra mund të ishte bakët së lëvizit. Ishte lëvizit të rriqem ose këput. Të rriqem ose këput, natyrisht duke mos tërguar vendosmëri, humbi, dhe, as vendosmëri, as koherencë. Në fund fare, sot ajo është promovuar si lëvizja anti-Basha dhe për mua është gabimi më i madh. Nuk mund të ketë në një parti lëvizja anti-Basha ose anti-Filanc, sepse është parti ku njerëzit do bashkëtojnë. Ajo do të ishte lëvizja pro statutit, lëvizja pro rregulla ose pro demokracisë. Sepse nëse sot njerëzit janë ngritur Partinë Demokratike një pjesë. Edhe pjesa tjetër, se ka dhe një pjesë që nuk flet sepse nuk do të çahet partia. Janë ngritur sepse ka që nga u bën shumë vite që nuk janë mbledhur forumet. Bë shumë vite që janë bërë emrime, kooptime në parti. Është shkelur statusi i Partisë Demokratike zotë? Po, statuti i partisë është shkelur vazhdimisht. Dhe në fund fare, vim të kjo situatë që po hyet në zgjedhje pa moral. Nuk po themi në mënyrë edhe ekstra statutore, po hyet atë që po marrë një shokun tim për balë dhe po konkurojmë. Natyrisht që dihet që nëse ti do hysh me një person me më pak kontribute se ty në atë parti, ti do fitosh. Dhe në qofë se hyn, krah për krah dhe bën një fushat, merret vesh që ky është hadhësh, bën mu. Ka dhe një dy elementë të tjerë, po le ta mbyllim këtë pjesën e kësaj, pra çfarë mendojmë për me që the për pjesën e Zotit Berisha. Pra unë mendoj që sot po abuzohet me emrin e Sali Berishës. Ai e ka influencën në Partinë Demokratike, është e pamohshme, por natyrisht që ka deleguar të gjitha kompetencat dhe përgjegjës absolut i asaj pune është kryetari. Ai që është sot. Për sa i përket mënyrës procesit zgjedhjeve, unë kam disa rezerva që kur mendoj që Zoti Gjana deklaroi do të ketë një kuti për deg, mendoj që është për të justifikuar edhe pjesëmarrjen, sepse mendoj që do ketë bojkot për këtë proces. Dhe një kuti për qark është shenjë shumë e keqe për mua. Pra, se nuk mund të vi, po themi ai i Lek Bibaj të votoj Bajram Curr. Ose të vi një nga Shingjergji të votoj ke kutia Tiranës. Pra, pjesëmarrja ulët, bojkotin që do i bën njerëzit këtij procesi, për këto shkaqe që po themi, Partia Demokratike, ndoshta do justifikohet me këtë çështje e një kutie. Megjithatë, janë thash dhe herë, humbi lezeti i kësaj gjëje. Dhe detyra Bashës mbrapa, cilit ja urojmë që tani fakti që do të jetë kryetari i PD-s, sepse nuk do vetëm një deus ex machina në moment fundit, grupi u tërhoq. Grupi i firmtar janë tërhequr. Selami filloi shkojnë lesh sot. Po në fushat me Bashën, kështu që rrugë të mbarë edhe pak ditë kanë ngel. Edhe dy javë janë. Por duhet mbrapa të gjithë këtë sken krimi ta pastroj. Se si e puna ti? Ose do të bashkëtojmë këtë për periudhë gjatë, po është kosto shumë e madhe për ne, sepse pushteti i Ramës vetëm do fryhet. Pra, do fryhet pushteti i Ramës, që është i majtë, pushteti opozitar i Metës, që është po i majtë, dhe brenda një parti e cila ka humbur dhe përkatësinë djatë, sepse ne kemi parë, kemi diskutuar, po nuk ka hyrë në argumentin e sotëm. Ishtë përndjekur, ishtë pronari dhe në papërfajsuar atje, pra ajo që ka qenë se tush një farë mënyrë baza klasore për dësë. Kemi dy parti të majta, që një parti amorfe e kanë në mes, dhe kjo parti në qofë se shumë shpet nuk del nga kjo krizë ku është sot, mundet edhe përpjet, mundet që aty që po diskutonim ka 74 plus 4, po mund të shkëputet edhe në tjetër me sebebin që X e kjo lufta e brendshme që nga kështu dali këtej, dhe tjetër të X e kjo lufta e brendshme dhe dali kënësia. Dhe ta çaj akoma më tepër opozitën dhe shkatroj akoma më tepër si forcë politike e Partinë Demokratike. Pra, janë skenare të frikshme, po unë duke qenë skeptik edhe i mendoj dhe për fat keq edhe më dalin. U dhënura? Po për skenaret e zotit të shkurtit, domethënë bën realitet. Teoritë edhe skenarve i analizuam deri diku edhe në fillim të emisionit, si mund të shkojnë
me votat edhe me koalicionet që mund të ndërtoj për qeverisje, kurse Partia Demokratike nuk është se ka ndonjë skenar, nuk besoj se do ndërtohet një parti e re demokratike. Status, padyshim, nuk është për herë të parë, nuk do jetë për herë të fundit. Thashë, unë e shoh ndryshe nga Armir, unë e shoh doktorin në pjesë të asaj që ndodh, nuk e shoh jashtë asaj që ndodh, siç e shef Armiri. Mund të jem unë i gabuar, kohë do ta vërtetoj. Po, thash, ka një marrëveshje që do të palet, do të qëndroj. Marrëveshja nuk është midis thjesht, është ekzekutuar midis Ramës edhe Bashës, po është një marrëveshje me vullnet ndërkombëtar, cilët po lëvizin me drejtime të njëjta në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, gjithandej. Në Maqedoni ka një gjykatë speciale, cila po merret me, po themi, me përgjegjësit e mëdhenj të krimit, me përgjegjës politik të krimit. Në Kosovë pak a shumë po ndërtohet një instrument i ngjashëm, edhe këtu një instrument i ngjashëm, reforma ndërsi këtë instrument ka, vetingu këtë detyrë do ketë, që të merret me pastrimin e politikës, me pastrimin e sistemit drejtësisë dhe njerëzit e kompromentuar. Po të kemi një drejtësi eficiente, kjo është rrugë e gjatë, nuk besoj që do ta bëjmë dot me një mandat Ramës. Pritet të provojë rezultate. Mund të jetë 2 vjet apo mund të jetë, jo, s'ka rezultate, ka filluar, do ketë funksion sepse fryma që ti hedh dhe i bën të mendohen ata që janë mësuar të marrin vendime në bazë interesash financiare. Kushti japi më shumë të sistemin e drejtësisë. Po dhe në politikë, po e bërë sistemin e drejtësisë eficient, kush do vendosi një firmë, kush do t'japi një urdhër, do mendohet 100 herë para se ta bëjë, sepse do jetë sistemi drejtësisë eficient. Shiko në Amerikë, ai është numër 1 i botës, presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës numër 1 i botës, është njeriu më i pushtetshëm, në vazhdimsi ka kauza. Në vazhdimsi po investigohet. Kjo do thotë që aty ka një sistem drejtësie funksional. Ti mund të jesh më i pushtetshëm, po e patë shkelur ligjin në një moment të caktuar dhe japësh llogari. Por gjëra edhe të thjeshta, jo më për vendime politike të rëndësishme. Kështu që edhe këtu kjo synohet bëhet një vullnet ndërkombëtar që synon ta bëj eficient sistemin e drejtësisë në Ballkan. Me sa duket ka një refleksion edhe gjeopolitik me 12 kori kemi konferencën e Triestes, ku Europa do të ofrojë mbështetjen e saj me një projekt ekonomik që do fillohet nga bizneset e vegjel edhe të mesëm, do financohen, do gjehet forma si të mbështesin për të rritur ekonominë e këtyre vendeve, sepse pa ekonomi asgjë nuk bëhet. Ne jemi bashkëvuajtës të kësaj ekonomie të varfër, që edhe kur je gazetar për shkak të rrogës, ty duhet ta shkelësh etikën ndonjëherë për shkak të një presioni të caktuar të duhet të ruash një ekuilibër, po ti jesh me ekonomi të fortë, të gjitha këtyre presioneve i thua ke dera. Ke dera se nuk kam frikë nga ju. Kurse siç jemi me këtë ekonomi të varfër, me këtë kamion rangall të luftës dytë botërore, ngjerur nga lufta italisht-fasiste këtu, ne jemi detyruar që të bëjmë edhe një syqor kur kemi një presion të caktuar, sepse edhe nga shteti nuk jemi të mbrojtur. Edhe ligji për median është i cekët këtu. Ne kemi liri media, që sigurisht disa din të abuzojnë, disa të shkelin dhe drejtet e tjerëve, po duhen qartësuar me rregulla gjërat. Demokracia është një sistem rregullash, nuk është kaos. Është sistem rregull që duhet respektuar pik për pik. Ne jemi larg akoma, vazhdojmë me atë kamionin që edhe rrugët i kemi si në Kandahar, pavarësisht se janë shtruar rrugë në qeverin Berisha, edhe tashi me qeverin Rama janë bërë ca sheshe, që janë hedhur ca lek, po nuk është se kanë zgjidhur gjë, po që pak të qendrat i kanë më estetike, po ne vazhdojmë atë kamionin. Ai edhe kur s'ka, edhe kur është në asfalt, ai tunde se i kanë rënë amortizatorë, motori i ngec, sistemi ngrenazheve, në momentet e caktuara del në i dhëm keq, kështu që këto jemi. Të shkurti, analizuam rezultatin, së po, në Partinë Demokratike, perspektiva, çfarë presim shtatore, mbrapa? Vazhdim edhe kësa që po... Ta asaj që tha dhe zotin Nuhat... Kemi duke diskutuar, problemi këtu është, natyrisht analizuam atë që ndodhi fotografinë e një pjese, qofse e hapim planin, shohim që ne jemi në mes të zhvillimit të një oligarkie në Shqipëri. Pra nuk janë gjërat e rastësishme. As ky teatr politik, të gjithë janë në lojë, bëjnë shfaqje. As pjesa mediatike ku
gjendjen e medias ne e dim dhe e shohim shumë mirë. Pra, oligarkia është përqendrimi i pushtetit në disa duar dhe këto duar për fat keq janë ata që lëvizin edhe parat, edhe politikën, edhe opinionin publik. Dhe jemi edhe në një situatë tjetër të një suvereniteti gjithmonë e më të kufizuar Shqipërisë, pra që Shqipëria gjitha këto lëvizje ku jemi nga çadra e këtej janë lëvizje edhe për shkak të agendave ndërkombëtare. Po në agendën ndërkombëtare jo gjithmonë është interesi i madh, se ne themi erdhi një amerikan, erdhi një gjerman, ata kanë edhe agjenda private. Pra njëri dhe tjetri duan dhe promovim personal. Pra ne na duket sikur vjen një X nga një X vend i botës për zgjidhur hallin ton, faktikisht ai vjen radh parë për të rregulluar hallin e vet, për të rritur kredencialet e veta. Dhe shumë lëvizje janë edhe për këto agjenda personale. Të cilat pastaj konvertohen dhe në influenca, në pse do bota filani, pse i dhan mbështetje fistekut. Pra në kushtet e këtij lloji suvereniteti që kemi ne, kushtet e kësaj oligarkie, në kushtet e kësaj trashe të zullumit politikës shqiptare, unë mendoj që perspektiva afat shkurtër është e zymt. Afat gjatë ka premisa për të krijuar lëvizje të tjera jashtë kësaj oligarkie, pra jashtë këtij lloji sistemi. Ka njerëz të cilët ose ka një zemrim masiv. Zemrimi masiv ka ardhur për shkak të varfërisë, për shkak të padrejtësisë gjithmonë në rritje dhe për shkak edhe të mungesës përfaqësimit. Siç u thash, ishte përndjekurit politik, pronarët e kështu me radhë janë në masivitet të papërfaqësuar, nuk kanë përfaqësim politik. Sa më parë. Kështu që ne kemi po themi dy forca të majta dhe për mos i vënë dhe i epitet Zotit Basha, një forcë që vjen nga një traditë kundër tyre, pra po themi kundër tyre. Por që nuk e ka, sot e ka humbur këtë identitet, pra është kthyer në një forcë deri diku pragmatiste. Pra PD-ja është liberal demokraci, është konservatore, çfarë është, ne nuk e kemi të qartë. Ka një projekt një republike të re, por nuk ka përfaqësim. Kështu që në këto kushte unë mendoj që ka lëvizje shumë interesante. Ka besoj jo afat shkurtër, ta nuk ndodh në shtator. Në qoftë se do të hapen negociatat brenda vitit siç është thënë, mund të jetë një zbutje edhe një oksigjen për qeverinë Rama, sepse do të na gënjejmë atë karrotën që ja shif fal qeverisë ton tashmë, fal kësaj paqeje që vendoset. Le të heqim, pra Rama ka dalë shumë herët me tezën për 8 majtës e djathtës, një tezë që çuditërisht edhe Zoti Basha po e zbaton, edhe pse nuk e ka shprehur, pra Republika e Re, dhe po hym në një politik pa ideologji. Një politik, kuptimi pragmatist, ja, shikon e na do Europa që t'jemi, mos kemi sherre, mos kemi gjërat, merrem vesh me njëri tjetrin, ndërkohë që nuk është ky realiteti shqiptar, pra ka halle dhe ka nevojë për përfaqësim. Kështu që o duhet Rama të jetë një lider siç duhet të ishte, po që ka dhënë prova që s'është. Po të ishte ashtu, mund thonim që një gjysë kapitalizmi kines, po themi, ku drejton partia, po që në mënyrë kolegjale dhe me matematik, mund bënde diçka për një Shqipëri që da qonë të të drejqë të këtë karosën që thotë turi në qikë më shpejt drejtë Europës, ndërsa prirët edhe takimi që bëri me deputet para 2-3 ditës të Tirana, të regoj që aji vazhdojnë atë delirin e ti autoritarist, në qefin e madhë për të kapur gjithë pushtetet, në metaforën e timonierit, pra është bindur që është një timonier i madh që ka një pajisje gjigante edhe që diti japi. Dhe kjo është thash shenjë shumë e keqe. Mund të ketë një flutsk oksigjeni nëse ne do të hapim negociatat, që mund të zgjasë pak kohë. Edhe një pastaj kjo flutsk çaj dhe përtej është zhgënjimi i madh gjithnjëherë në rritje i ekonomisë, po tema ekonomia është në katastrofë. Është në katastrofë, shifeni vetëm, nuk ka nevojë. Flas shqiptarëve, ai që është më mirë ne të thoj që po ja fut kot, por jam duke parë njerëz që do masivisht ai sondazhi Gallupit që Shqipërinë nxjerr të tretin vend në botë që duan të ikin nga Shqipëria dhe që thot janë 56% e shqiptarëve që deklarojnë këtë gjë, është i frikshëm. Do thot, unë kam thënë edhe herë tjera, është biologjike, është nuk e them unë, po thot biologjia që në moment kërcënimi çdo qalles ka instiktin o të përballet o të largohet. Dhe 56% shqiptarëve
natyrisht kanë ndier një kërcënim që duan të ikin, pra nuk kanë as fuqi për ballen. Do thotë kanë humbur besimin vetvete dhe besimin për fajsin. Dhe Nura, po duke edhe duke shkuar në dritë vështrimin e Zotit Shkurti, pak do t'i huazoj dhe një shprehje. Ne do kemi në opozit Lëvizjen Socialiste për Integrim edhe si oponent Partinë Demokratike pas shtatorit. Opozitën në vërtet do ta bëj Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila s'ka më çat humbi, kurse Partia Demokratike me në krye Zotin Basha që do të certifikohet me 100% me 22 korrik, do jetë oponent sepse do ketë çat humbi. Mund të jetë pjesë e kabinetit qeveritar? Po, pjesë e kabinetit, kështu mirë fillin, ndoshta jo, po do jetë pjesë e rrymës qeverisë, sepse do votohen ligje cilat do kërkojnë votat e gjithëve, sepse do bëhet, do ketë një dialog të vazhdueshëm midis dy liderëve, njëri i opozitës dhe tjetri i shumicës qeverisë, i kryeministrit timonieri vetëm në kamionin ton rrangall. Dhe kështu që ne do kemi një opozitë të fortë parlamentare dhe jashtë parlamentare të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe një oponent të butë, siç e bëri dhe pas zgjedhjeve, nuk u kujtua fare, nuk denoncoi asgjë, pranoi rezultatin dhe mas 2 javësh i thotë se bëjë Odirit që zgjedhjet janë vjedhur, policia ka mbajtur pozicion të njëanshëm, banditët kanë qenë nëpër këmbë, zyrat e shtetit janë përdorur, ndërkohë që kishte 7 ministra për të mos lejuar një gjë të tillë. Më fal, të bëj një batut? Po më dy. Kam përshtypjen se këto ja ka thënë ajo ose bëhet Zotit Basha. Sepse raporti ose bëhet ishte shumë më i thellë dhe më i frikshëm se këto, pra ka folur për blerje votash e për gjithçka tjetër, ndërsa Zoti Basha s'ka folur. Dhe ka rrezik, ja ka thënë ajo ose bëhet, ka dalë raport që kur ka thënë Basha. Më fal tur, ë. Ti Armiri njihet si koleg profesional i satirës, edhe nuk është keq që në një nga televizionet ta konsideroj për ta kthyer në produkt publik, sepse sarkazmi i tij të bën të qeshësh edhe për gjëra që është për të qartë. Sepse realiteti është dramatik, interpretimi i Armirit dhe bën të paktën na dhuroj një buzëqeshje. Sepse ajo që shohim është e rëndë, dramatike edhe në rastin e Bashës, edhe me këtë batut, se mos dy javësh kujtohesh dhe të akuzosh që të janë vjedhur votat, kur ti ishe pjesë e qeverisjes, kur ti ishe pjesë e marrëveshjes, kur ti nuk sulmove një herë drogën, nuk sulmove një herë policinë gjatë fushatës elektorale, e bëri LSI këtë gjë, tregon që është për të vënë kujën. Dhe për të mos vënë kujën, për qendru civil, e ja fjallën Armiri që thot një batut tjetër, në vënë kujën, edhe për të mbyllur, sepse po, ju është i pari që e hapët, Zoti Shkurti, për të përmbyllur këtë emision. Kjo, do më dhe, natyrisht mund të fliten ne dimri për shumë gjëra, si që edhe mund t'i bjem shkurt. Unë mendoj që sot, ashtu si edhe si që po diskutohet që kanë mediat, problemi kryesor është Partia Demokratike, sepse është pasuri kombëtare, lërë e shtotë Rama që ynë PS thotë që të merresh me PS-n, thotë të bërsu dy zhdoti. Ato janë pasuri kombëtare, janë kushtetuese, institucione kushtetuese. Pra ne, sovrani, ushtrojmë vullnetin tonë mirë, thash, dhe qeverisjen tonë, sovranitetin tonë përmes partive. Pra, ndaç PD-ja, ndaç PS-ja, ndaç LSI-ja, ndaç këto partitë e tjera që u nxorën jashtë lojë, janë pasuri kombëtare. Dhe na dhëmbin. Partia Demokratike duhet të hyjë në shina demokratike, duhet të kthehet 90-90. Ndaç me ideal, ndaç me moral, ndaç me përfaqësim dhe me pozicion politik. Pra, duhet një forcë politike në Shqipëri, pavarësisht se ndoshta presioni ndërkombëtar që duhet zhveshur nga ideologjitë, por duhet sepse Shqipëria ka nevojë. Shqipëria ka në Shqipëri por ditë më shumë largohet përfaqësimi nga votuesi. Kjo është kryesore. Mbas kësaj duhet një po themi një presion shumë i madh ndaj Ramës që mos përdoroj timonin. Dhe mendoj që duhet një reformë zgjedhore, e cila është tentuar disa herë dhe gjithmonë është lënë për gjysëm, por një reformë zgjedhore edhe me ndoshta me presion ndaj ndërkombëtarëve për të riformatuar edhe një herë skenën politike dhe për të përfshirë shumë aktorë, sepse me 2 ose me 3 që janë, do të gjysë që janë skenë politike sot, mendoj që është deformuar, nuk është kjo Shqipëria. Zë Shkurti, zë dënuar, me falenderoj që kështë sot. Kënë është si. Falenderoj që në aftuat. Edhe falenderoj dhe teleshikuzve që në ndoqen. Gjithmonë është kënaqësi të komunikoj me ju.
Faleminderit edhe një herë. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshërim për sot, ishim me gazetarët Artur Nura dhe Armir Shkurti, të cilët analizuan rezultatin e zgjedhjeve dhe situatën brenda Partisë Demokratike. Unë le të takojmë sërish në emision të ardhshëm, bashkë, natën e mirë.